Vllaznia në voleybol për të reja ka marrë një tjetër fitore në kampionat. Mes ditën e sëndës ajo ka mundur me rezultatin 3-0 ekipin e Partizanit në ndeshjen lojtë në padin e Sport Qazi Ndërvishi. Dy setet e para janë fituar me lehtësi, dhe në të tretin ka patur shumë rivalitet, me gjithë deri në fund kanë qenë vajzat shkodranë që kanë fituar 25-23, dhe kjo sisoj kre ndeshjen me rezultatin e pastër 3-0. Pas kësaj fitore, Vllaznia e të reja mban sërish vendin 2 në renditje, me gjithë për trajnerin e saj Besnik Lisha. E rëndësishme është që me shumë sa fitoret, vajzat mëson të luajnë bukur voleybol. Është shumë rëndësishme për ne, është i vetmi ekip që kena hub në kampionat, kena batësh 14 neshje, 3 muajt kena fitu, një kena hub me Partizanin, është një knaci edhe për vajzat, dhe kishte momente emocionit të vajzat e tona, normalisht ishim 2-0 për ne, përp, kishte një farë mos besimit se s'pa fitoj neshjen, por jam i knaqen për këtë grup vajzash, punojnë shumë, janë të reja, normalisht duhet shumë punë me punu me ta, edhe shpresojnë që në të ardhmen këta vajza që me kontribu edhe për ekipin e parë, tani ideja i të është. Normal që është titull kampion me të rejat, por nuk është vetëm aty problemi, problemi është që këta vajza me lytë nivel edhe me ardhme me nimu ekipin e parë, tani ideja këto është. Ka element që përmtojnë? Ka shumë elemente që kena këto, normalisht janë të rejë, janë vajza 15 vjeqe, duhet shumë punë, kanë jetë shumë, punojnë shumë, janë shumë të disiplinume. Ndeshja ndaj Partizanit në fakt nuk ka qenë në fund pas ditën e shtunë. Vllaznia duhetoi drejt Vlorës për të ndeshur me Flamurtarin dhe pa diskutim që edhe në atë sfidë do të synohet fitoria për të mbytur si duhet vitin 2019.